Rëndësishme për të gjithë ne, sepse sot ti feston ditëlindjen tënde. Ne pa mundësi për të qenë afër teje, ne vendosëm që ta urojmë ditëlindjen përmes kësaj letre. Ne urrëtëm dhe flokët e thinjëra u shfaqën gjatë viteve. Sot në ditëlindjen tënde, donim të të kërkonim falje për të gjitha shqetësimet dhe problemet që përjetove me ne. Do të donim të falenderojmë për mbështetjen tënde. Ne të admirojmë shumë se çdo ta bëni ndonjëherë. Gëzuar ditëlindjen, njëri që sakrifikoi shumë për ne. Babi, të duam shumë. Falem që është një tjera. Mi e për njetë në zemrën të.
Sigur tine nu căștă.